Përshëndetje dhe mirë se erdhët në gjithçka rreth Deutschland. Tema e sotme do t'ju ndihmoj të mësoni ndryshimin midis akuzativ dhe dativ. Wo oder wohin? Pyetja vo përdoret kur duam të përshkruajmë vendodhjen e saktë të një objekti ose personi. Pyetja e saktë është vo. Vo përkthehet ku. Përgjigjja e pyetjes vo përmban një parafjal në dativ. An dem, am Tisch, auf dem Sofa, über dem Spiegel, unter dem Bett, vor dem Fenster. Wo an plus Dativ. Die Kinder sitzen am Tisch. Fëmijët janë ulur në tryezë. Wo? Auf dem Sofa. Der Hund liegt auf dem Sofa. Qeni është rrjë në divan. Wo über dem Spiegel? Über dem Spiegel kleben Kaugummis. Mbi pasqyrë janë ngjitur çamçaköza. Wo unter dem Bett? Die Schuhe liegen unter dem Bett. Kapuzët janë ose ndodhen nën shtratë. Wo vor dem Fenster? Der Schreibtisch steht vor dem Fenster. Tavolina studimit ndodhet para dritares. Pyesi me vo, kur duam të dim ku ndodhet aktualisht personi ose objekti. Pra objekti ose personi ndodhet në atë moment në një vend të caktuar. Pra nuk kemi të bëjmë me një lëvizje. Wohin do të thot për ku? Pyetja vohin shtrohet kur duam të dim për ku po drejtohet një person ose një objekt. Pra kemi të bëjmë gjithmonë me një lëvizje. Die Katze legt sich unter den Tisch.
Matja po shkon të shtrihet nën tryezë. Wir fahren durch den Tunnel. Ne po udhëtojmë në tunel. Tom geht über die Brücke. Tom po shkon ose po kalon sipër urës. Ich stelle die Bücher in das Regal. Un po i vendos librat në raft. Alex hängt das Bild an die Wand. Alex po e var pikturën në mur. Mia setzt sich neben ihre Schwester. Mia po ulet pran motrës së saj. Fjalit që shoqërohen me parafjalë në akuzativ tregojnë një lëvizje dhe i përgjigjen pyetjes po hin. Fjalit në akuzativ, ndryshe nga fjalit në dativ, tregojnë një lëvizje dhe jo një vendodhje. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ju ftojmë të na ndiqni në faqen tonë YouTube. Mos harroni të klikoni në butonin subscribe për të bërë pjesë e komunitetit tonë në YouTube. Gjithashtu mund të na ndiqni edhe në faqen tonë Facebook. Leksionet e tjera mund t'i ndiqni në playlistën tonë. Ju faleminderit dhe mirë dëgjofshim në leksionin e ardhshëm.